Lulisja në afërsi të filialit të postës shqiptare mbetet nga më të frekuentuarat në qytet për moshën e tretë. Të moshuarit çdo ditë drejtojnë kësaj hapësire për të kaluar kohën e lirë, për të takuar njëri tjetrin dhe për të bashkëbiseduar. Por në kundërshtrimin e tyre, për të cilët kjo lulishte është nga më të preferuarat, mungesa e vëmendjes I shoqëron edhe këtu. Në kujtesën e pensionistëve më parë nuk mungonin stola për të ulur, ndërsa tani ata tregojnë se janë të detyruar të qëndrojnë në tokë. Të vendosen më shumë stola pasi nuk kemi ku të ulemi, shprehen të moshuarit, duke vënë theksin te mungesa e kujdesit ndaj kësaj kategorie. Shikoj si rrin sot njerëzit, rrin kënë, rrin shesh, stolat I duam si që kishim këtu, vetëm stolat duam, lërët të tira, po të bëjnë stolat njerëz, vetëm rrin shesh, ja, rrin qimentët. I thon lulishte këtu, që lulishte, ku rrin dhe me? Rrin të qëllodhemi të sopertë, lafasem me shokët. Edhe s'kemi ku rritë, si takojnë do të shokët, se s'ka ku të rritë. Një plejnë tokë, që në ora 5 dhe në ora 8 darkët. Pa përnojë thonë për moshën e tretë të mbërkëthisen. Stole për të netë, deshëm dhe baje për dalë në bajet, se pa bujë njerëzit me dalë në bajet s'ke ku të shkosh. Tu nuk shkana si gjonë fare, tu s'ka I, tu e kim pas bëjën e përpara, se unë jemi vjetër të. Tu banja, ja gjon, ja fërgjoj, ja asë gjon, I stolë për të ullë plejtë, ja. Ska asë gjon, këtu në komplet e marume. Lulishtja në lagje nëmër 11 të qytetit, aktualisht është ndarë në dy pjesë, në njërën ku përkryen ngërmime arkeologike dhe në tjetërën, ku kalojnë kohën e lirë të moshuarit, që I takon çdo ditë këtu në shoqërinë e njëri tjetrit, duke bashkëbiseduar për aktualitetin, përfshirë edhe mungesën e stolave në këtë hapësirë.